zur Diskussion gekommen, von dem Sportzentrum Fachtens Ayurveda-Brauch hier mit der Kunde. Присобис повод фунта, а він добро кіне присобис фактично. Ну, довод кіне дискутим на темі айче я гуч поєнтес, себсе ну, конституй, че право кіне та сербіце кан тосні константа ім косу, езе аз ну кен шту, аз ну кен паку. А то кан чин дваж душме. Да ми се мори парасюш, по шамбу, си дома си годен, аз ходи, ставар си стосу, си битен примет дет, djegjën e kufirit Kosovës, një parloj terrorit që e kanë përjetuar atje shqiptarë, në vazhdimësi për strukturave të sërbis, në mbajtja dhe financimi nga ona sërbis të strukturave të vetën në Kosovë, pas ta ngritja barikadave, e dërit e muri, edhe kretë këto veprimet në kryet cilave kanë qenë jo vetëm strukturat e paletëshme, por edhe zyrtarët e letëshëm të kumë nga Kosovës, që është Goran Rakiqi, për shambo. Që cili hopta se pranën që o zgjedhë në sistemin e Kosovës, o zgjedhë me votat Kosovës edhe e ka ndërtu barikadën, e ndërtën murin, e blokën murin, e kështu me radhë. Unë do të tëja që diferencen kësoj radhë nuk e përbën, nuk e përbën provokimet e sërbisë, apo le temi intensiteti i provokimet e sërbisë. Unë meni që diferencen kësoj radhë e bëjnë veprimet e Kosovës, jo provokimet e sërbisë. Sepse provokimet e sërbisi kemi posë qëtë një, po kundër agim nuk kemi posër kur. Dhe tash kundër agim nuk kemi posër kur me institucionit e Kosovës. Për artë pare kemi një veprim, dhe këtemi, një kundër agim, dhe tensionet vinë për këtë arsye. Tash, unë mendoj që situata është krijuar kështu. Për gjatë që vitet, sepse atje nuk është vrejtur, dhe të dhejmi, fort prania e sërbis, me qenë se nuk kemi posër strategi kundërvënse. Strategi kundërvënse, ndaj veprime e sërbis. Në momentin e parë, kur qeveria ka marrë një veprim, që është për shembull dërgimi e njësive speciale atje, për më mundu me ndalë treni, atër kjo shkaktoj një ngjarje politike, për një herë. Në mendoj që kjo është arsyeja pse tash ndodhemi në një atmosferë le të themi të tensioneve të rritura, pra që po perceptohen si për rritje tensioneve kështu në vazhdimësi me Serbinë. Mirë po mund duket që këtu kemi edhe një kontekst natyrisht ndërkombëtar, jo vetëm thjesht i cili është i reduktushëm mes veprimeve të Kosovës dhe veprimeve të Serbisë. Këtu tash nëse duham të shkojmë pak edhe në këtë që po ndodhë në arenën ndërkombëtare, kjo ka qenë pak e pritshme. Është një përpjekje e Serbisë për me kriju fakte të reja në teren, edhe për me forcu praninë e saj shtetërore brenda Kosovës. Aq më tepër është një farë veprimi reaktiv në situatën e re të dështimit të Zajednicës, do të të këtu faktikisht shkriju një farë atmosferë institucionalit që Zajednica është shpallë se një farë projekti i dështuar në mënyrën se si është bërë marveshja atje prej politikanëve. Gjykova kushtetuese ja dha një goditje të madhe, pastaj Serbia mendoj që këtu i ka dhe si një lloj përpjekje që me veprimet e veta me shkaktu gjendje të rinë të rinë e cila shkon shumë më largë se sa që është vetë marveshja për Zajednica. Kurse në aspektin ndërkombëtarun me një që zgjedhjet në Amerikë janë faktor vendimtar. Pse të them kështu? Rusia po mundohet me rikonfiguru në përgjithësi këtë rendin aktual ndërkombëtar, edhe ku shtrihen ato kufit edhe zonat e influencës superfuqive. Rusia po don me bryla, me zgjeru hapsirat e saj të ndikimit, edhe zgjedhjet në Amerikë sa në bëhen, gjithmonë ka ndodhë, ka një krize madhe ndërkombëtare, s'paku pe i vitit 2008. Pra në vitin 2008, kur Amerika apo në zgjedhje, ka ndodhë Gjeorgjia, Osetia, edhe Abhazia. Në Rusia ka intervenu në Gjeorgji në gosht vitit 2008, bashkë kur kanë qenë zgjedhjet në Amerikë. Së dyti, ka intervenu kur jenë po në zgjedhjet tjera, në 2013 në Ukrajinë, edhe aneksoj Krimin. Edhe tash, intervenoj në Alepo,
Pra në krizën e Sirisë, sërish kur ishin zgjedhjet në Amerikë. Zgjedhjet në Amerikë. Pra, mendoj që edhe kjo koalive nuk janë të rastësishme këtu, pse Putini ka intervenu gjithmonë kur është shteti amerikan në konsolidim të brendshëm, në kuptimin e administratës së re, e cila kërkon një kohë për të themelu, për të konsolidu. Kështu që këto tri ngjarje do të thoja që janë pikat kyçe të hegemonisë të dekadës fundit të Rusisë, pra shkatrimi i Gjeorgjisë, aneksimi i Krimes dhe fitoria në Aleppo. Mendoj që për koni parjehone tash po vazhdojnë me mbështetje në aliatëve të vetë, rajonarë, si që është Serbia për shembull, e cila mund po më duket që po dëm me shkaktu një farë testi në teren të vendosmërisë të bashkësisë ndërkombëtare, sidomos sa i përket situatës në Veri të Kosovës. Faleminderit për këtë pjesë.